Thirrjes për protest masive të aleancës për mbrojtjen e teatrit janë bashkuar aktivistë të shoqërisë civile, qytetarë si dhe grupe të tifozërisë të Tiranës. Artistë dhe qytetarë janë mbledhur në bulevard vetëm një ditë pas shembjes së godinës së teatrit kombëtar. Ata që peshin t'i bënin varin teatrit kombëtar, ata do të kenë varin e tyre politik në këtë teatr. Varin tyre do t'jetë këtu, do të marrin fund. Na kanë futur edhe sabotator, ta dini. Prandaj ne duhet jemi të qetë, duhet jemi të gjithë të bashkuar, që të mos e lejojmë këtë dhunë të atyre njerëzve që veprojnë në këtë mënyrë. Me pankarta në duar dhe thirrje kundër qeverisë Rama, protestuesit kërkuan dorëheqjen e kryetarit të bashkisë. Ndërkohë që ardhja e liderit demokrat Lulzim Basha është shoqëruar me tensione mes të rinjve të FRPD dhe aktivistëve të teatrit, të cilët kanë kundërshtuar pjesëmarrjen e liderit të opozitës. Artistët, njëherë është antar të aleancës për mbrojtjen e teatrit, bëjnë thirrje që mos të ketë provokime, por ato nuk kanë munguar. Një i ri i maskuar ka hedhur në mes të turmës kapsolla dhe më pas është larguar me forcë nga protestuesit e tjerë. Aktivistët e aleancës për teatrin kanë përsëritur se nuk do dorëzohen, pavarësisht se teatri nuk është më kauza qendrore. Është një lojë e pushtetit për treguar që ne nuk bëhemi dorë.